Miq të Studio Plus, për shëndetje dhe mirë se vini në këtë takim të radhës në studion e televizionit Berati. Do të jemi së bashku sonde me zotin Çliri Mukli, përkthyes, studiues dhe autorit disa librave. Unë të doja që zotin Mukli ta falenderoja edhe në emrin tuaj për prezencën e ti në Studio Plus. Përshëndetje profesor, më lejoni t'ju quaj kështu, pasi për mua dhe për shumë breza në qytet ju jeni profesor, mirë se erdhët në studion ton. Faleminderit për ftesën, mirë se u jej, dhe shpresoj që t'ju kënaq me përgjigjet me ato që di, se ato që s'di, nuk kam se si t'ju përgjigjem dhe, po do përpiqem të ja përgjigje. Faleminderit. Sigurisht interesimin ton e zgjoj pak ditë më parë titulli qytetar nderi Beratit me cilin ju vlerësoi bashkia. Në fakt ky nuk ishte titulli i parë, pasi ju jeni vlerësuar edhe me urdhrin Naim Frashëri nga ish kuvendi popullor, me titullin intelektual i shquar i qytetit, me certifikata mirënjohje, ju vlerësuar nga presidenti i Republikës për meritat veçanta rreth 2 vite më parë. Në fakt çdo titull që merret është një vlerësim, por unë do të doja të ndalesha pikërisht te ky titull i fundit. Si e pritët? Sigurisht, e prita mirë. Por te ky i fundit sigur kisha një farë para përgatitjeje, sepse sa po kisha nxjerrë në botim tre libra që janë punë disa vjeçare imja për qytetin e Beratit. Po do t'i kthehemi librave pas pak. Patjetër, dhe qyteti i vogël është filloi të parapë i zeri, dhe si duket vajti, ky zë vajti edhe në instancat e pushtetit vendor në Berat, dhe dikush më thot, më pyet si larg e larg, me se mere, çfarë po bën, si e qysh, dhe po ja, je vlerësuar, si je vlerësuar, ke marrë, i tha çfarë dhije mbi ato, po ja kemi menduar që duam të bëjmë diçka për ju për paraqitjen e librave. Faleminderit, mirë prestash. Po, për ata që janë vesh daullit bien dhe dëgjohen, dhe unë e kuptova që diçka do të vinte. Diçka po luaj. Diçka. Pastaj më njoftojnë që jeni propozuar për kështu kështu, për titullin që të qytetar nderi. Pastaj më thonë që kemi nduar që të bëjmë një veprimtari të tillë për të paraqitur librat tuaj dhe për edhe për të nderuar, nuk më ngjelej gjë tjetër, vetëm të thosha faleminderit, u thash faleminderit dhe u zhvillua ajo që u zhvillua në ditën e martë në datën 26. Në fakt janë tre libra tuaj mjaft interesant, Berati, në thenjet të lashta, 100 në thenjet të arta, 100 legjenda për Beratin dhe Tomorin dhe antologji nga 101 autor ku 101 personalitete vendit dhe të huaja shprehen për qytetin e Beratit. Në fakt, çfarë keni synuar të sillni përmes këtyre, profesor? Unë vazhdimisht lexoj, siç lexon çdo mësues letërsi, mësues gjuhë, dhe me letërsinë artistike vazhdimisht kam qenë lidhur. Kohët e fundit ka filluar të më interesonte, të më interesoi edhe letërsia historike. Në mënyrë të veçantë, çfarë shkruhet për Beratin, çfarë është shkruar sot dje edhe më larg akoma për Beratin, jo vetëm nga studiusi tuaj, por edhe nga studiusi vendas. Dhe vazhdimisht duke lexuar gjeja materiale me të vërtetë interesante për qytetin tonë, dhe për fatin e mirë nuk kam humbur kohën, por gjithmonë kam skeduar dhe kam gjerë materiale me vlerë për qytetin. Dhe kom vonë u poq mendimi që për drejsa unë i mbledh këto materiale, përse të mos i sistemoj? Edhe një diçka tjetër më shtytin, ne priremi, çfarë thonë të huajit për ne? Po unë vetë kisha me rakun, po ne vetë që themi për qytetin tonë? Çfarë themi për historin tonë? Dhe shikoja që pak e nga pak, një gjë sot, një gjë nesër, filluan të bëshin materialet të tëra. Atëherë vendosa që ti sistemoj të gjitha, dhe nisa shkrova librin e parë, antologji, dhe titullova 101 autor për Beratin dhe Tomorin. E vërtet është që kam më tepër se 101 autor që shkrojnë, po si e thuash, unë zgjodha thelbin e tyre dhe një goxha libër me rreth 5-600 faqe më doli për këtë problem. Ndërkohë, më dilin dhe sepse kam punuar më parë
për një enciklopedi të mitologjisë botërore. Mm-hmm. Ai është një libër madhor, nuk e di kur do dalë një ditë, unë kam të përfunduar atë. Është një libër me 2800 faqe, të shkruar 2800 faqe shkruara, unë kam në një shkrim të imët. Dhe më dilin shumë legjenda, shumë interesante, edhe për Beratin. I mblodha një nga një dhe mendova të botoj edhe një libër me 101 legjenda dhe rrëfenja për Beratin dhe Tomorin. Aty kam shtuar edhe një 2-3 gjëra të reja, jo disa shprehje tipike beratase, disa fjalë të urdhra beratase, disa besime popullore beratase, të cilat japin edhe atë anën shpirtërore të qytetit dhe të zonës së Beratit. Kësaj pasaj shtova edhe thënje të arta për Beratin. Dhe nuk jam pa për afër 1000 thënje për Beratin, që nisin që nga 200 vjetë për para Krishtit, dhe vinë deri në ditët tona. Thënje, në qoftë se tek antologjia, ka shkrimtar, gazetar, poet, ka sociolog, ka historian, ka studius, ka udhëtar, ka kujtime, ka ditare të ndryshme, do një botohet edhe për herë të parë. Tek thënje për Beratin gjen nga të gjithë shtresat kategoritë shoqërore, studiusit, shqiptarëve të huaj. Dhe ka thënje shumë interesante që po ti mbledhësh të gjitha, të marrësh thelbin prej së cilës prej tyre del me të vërtet natyra e Beratit, karakteri i Beratit, historia e tij, kultura e tij, tradita e tij, janë gjëra megjithmonë të veçanta. Duke qenë se dolëm vetvetiu tek historia, kultura, tradita e tjera, tjera. Çfarë keni arritur të evidentoni për jetën në Berat, profesor, për zanafillën e jetës në Berat? Dhere, po të kështë që njohën nga të gjithë, ma dje dhe të kujtë kërëvinë, thënë Berat... Dhe temi gjithmonë, më fali që në Berat, 2400 vjeqare, tjera, tjera. Ashtë, kjo është bërë shpreja më se e njohën, 2400, ashtë këthonë dhe 2500 vjeqare. E gjithë si zanafil të qytetit duhet të thoshim të pak të në 2700 vjeqarë. Me gjithë të le të mbetemi këtu. Por e vërtet është që Berati është shumë dhe shumë i vjetër se 2500 dhe për 2700 vjetë për para. Të pak të ka një dëshmi të fort materiale, janë dy çekanët e gurt të gjetur në kala, që i përkasin periudës 4500-4800 vjetë për para. Dhe interesant është fakti që janë çekanë, nuk janë gjetje do si do, por gjithë dëshmojnë që këta që kanë janë vegjë lapune, këta njërës kanë jetuar dhe kanë punuar e këtu. Dhe pas taj, po t'i referohemi një studimi të mrekullueshëm që ka bërë arkeologe dhe historiane Hëna Spajun për gjërmimet që ka bërë në Berat në 73-74, dherë se Berat edhe në periudën nga shekulli i 7-6-7 para Krishtit, 7-6 para Krishtit, dheri në sa e ngjetur çekanët, në këtë periudhë ka gjurmë të tjera. Ajo ka gjetur atje një pjesë të një faqe e kasolle me thupra të thurura që i përkasin shekullit të 10. Ka më pas enë të tjera gjetje kocka që dëshmojnë që ka patur jetë edhe për para 700 vjetëve për para Krishtit. Pra, ka një bashkimsi jetë nga le të themi 4500 apo 4800 vjetë për para. Por, le të mos ndalemi këtu. Unë jo koti kam mbledhur legendat e Beratit, sepse edhe një qëllim në vetë vete kam pasur. Me qenë se jam marrë me mitologjin, edhe me mitologjin botërore, aty ka një term në mitologji që përdoret, gigantomakia. Gigantomakia, e thënë me fjalë të shkurtra, është ajo degë mitologjisë që studion mitet e lashta, mitet që vinë deri në zanafill të njerëzimit. Siç mbështetet, siç tregon edhe Athina për vetë grekët për Athinën e tyre, apo italianët për Romën e tyre, që kanë në bazë tyre dy legjenda, megjithëse nuk janë të mirë fillta për gigantomakinë, ne kemi akoma dhe më të lashta. Sepse gigantomakia është kur njerëzit fuqitë e mbinatyrshme i konsideronin si gigant,
nuk ishin në gjendje t'i shpjegonin, siç mund të shpjegoshin kohë e kohë më vonë, por legenda bazë e Beratit është ndeshja e dy vëllezërve, u përgjakën, u dënuan nga Perëndi dhe i shndëruan në dy male, dhe kalaja e mbetur në mes tyre, kodra, edhe ajo, e gjithë kjo të shtynë dhe mendosh, që jeta në këtë qytet është shumë dhe shumë e ardhshme. Le të qëndrojmë sepse ka dhënë një interesante. Po të shikosh dy skaje, vlushën e Skraparit dhe Katundasin, shpellën e Katundasit në Kuqov, aty jeta është e dëshmuar, historia, shkenca e arkeologjisë e dëshmon. Shekullin, nga shekulli 9, 19 deri në 12 përpara. Në mes të tyre ndodhet Berati. Detyrimisht këtu ka patur jetë. Madje, ka zera që duhen vërtetuar, që jeta mund të mos jetë e zanafilt në kala, por mund të jetë sepse vendbanimet e ershme ngrishin në buzë të lumenjve, dhe edhe arsyeja ta kërkon, ta pranosh, sepse në buzë të lumenjve ishte mjeti më i domëzoshëm i jetesës. E gjithë atë, le ta pranojmë jetën në kala. Por po të shkojmë më tej, dim që kalaja u ndërtua ose mori formën e plot në shekullin 4-3 para Krishtit me ardhin e ushtrisë makedonase. Pasaj Berati do të bjerë në pushtimin e Romakve edhe do të vazhdojmë me radhë të vim në kohët e reja. Po, këtu unë duhet përmend një fakt interesant. Shumë pak e din që për në Berat thuhet se ka lindur themelusi i dinastisë Ptolemeive në Egjipt. Dinastia e Ptolemeive që zgjat 3 shekuj nga viti 330 para Krishtit dhe në vitin e 30 para Krishtit gjithmonë. Për afër 3 shekuj një dinasti ku drejtuan afërsisht mbi 20 mbretër dhe prince në Egjipt. Ptolemei i parë sot ere, thuhet që ka lindur në Berat, dhe ka një histori shumë interesante. Ptolemei i parë sot ere, është biri i Lagosit, i cili ishte generali i Filipit II, dhe e shokja e Lagosit ishte, si thua, gruaja pakuror e Filipit II. Ngeli Shtatzan dhe Olimpia, e shokja e Filipit, xheloze tani sepse i biri i saj mund të bëj, paramendoi për ta vrarë. Atëherë largohet, vjen në Berat, lind Ptolemeu këtu, largohet pastaj, shkon në fisin e Molosëve tjerë me radhë, dhe kështu shpëtoi. Ptolemeu Sotere është vllai i Aleksandrit të Madh, ai e mori pran vetes, e bëri general atë dhe pastaj mbas luftrave dhe fitoreve që pati, shkon në pse e them këtë, sepse Berati që në atë kohë i njohur në atë kohë me emrin Antipatrea, ishte një qendër me peshë, një qendër e rëndësishme. Le të vijmë më pas. Dhe thuhet që historia e përgjithshme thotë që deri nga shekulli 2-3 ka jetë në Berat. Pastaj ajo shohet për të rikthyer në shekullin 12-13. Jo. Ka gjetje të reja që vërtetojnë që Berati ka patur vazhdimsi jetë. Gjetja e fundit është ajo tek xhamia mbret para afërsisht së shmushur viti akoma, ku gjetë një mozaik që datohet i shekullit të 5-6 dhe kushtohet që poshtë këti mozaiku janë gjurmët e një faltoreje pagane. Pra, shikoni se kemi me mënyra si ka rrjedhur jeta. Si ka rrjedhur. Le të shkojmë më tej në pushtimin bullgar në vitin 806 dhe me radhë Berati mori një zhvillim, theksohet kjo, të madh kulturor dhe ekonomik. Jemi në periudhën që thuhet që pati heshtje në Berati, jo. Për më tej, është interesant fakti që
në Berat, në 1276, ndodhë një tërmet i madhë në Durrës. Të gjithë dursakët, një tërmet që pëthuj se rafshoj Durrësin, pjesë të dërmuës e ture herë dhe vëndohëse në Berat. Në qofë se Berat e do të ishte një kendrë e pashvilluar, si do të vini këtu? A mundin bandë e kalaja do të 2.000 vetë, 3.000 vetë, 4.000 vetë? Si unë ishte Berat ishte dhe poshë, ishte villuar. Dhe gjithë të këto të regon që Berat i ka një... Ose janë gjithur tek kur bënde Kozmanova, që bënde punimve të kalaja në kala për të bërë lokalin e ti, janë gjithur, është gjithur një portret fytyra një iliri në keramik e shekullit dytë, pra jeta kishte dalë, jashtë mureve të kalas. Të gjitha këto dëshmojnë që Berati ka patur një jetë të pandër prerë për të ardhur pasaj deri në ditët tona. Si vlerësohet Berati dhe Beratasit gjatë historisë? Çfarë thuhet në librin tuaj? Shiko, unë deshë të thoshe diçka që këtë një është studiusi thonë një shumë të bukur. Këtë një është historinë e Beratit, historinë e Shqipërisë, bënë mirë të studiosh historinë e Beratit. Ja po them disa mendime që i shprejnë, ta nuk janë Beratas, janë studius. Zia Shkodra, historian, në të vërtet, vetë qyteti i Beratit është historia. Gjeverës për ju, sa histori ka vetëm të mori, nuk ka 100 malje në Shqipëri. Diana Quli, nuk ka qytet tjetër në Shqipëri që jeton bashkë me traditën si që jeton Berati. Në guidin e Beratit thuhet, në Berat përjeton në të njëjtën kohë të gjitha periudhat e historisë së Ballkanit dhe të Shqipërisë. Ben Andoni, gazetar. Berati është qyteti me historikën më të vjetër e më të pasur në Shqipëri. Të gjitha këto nuk thuhen thjesht për të krenuar veten e si Beratas, po për të kërkuar një të vërtetë që ekziston në Berat. Dhe këtu duhet të përqendrohen mendjet intelektuale, studiosit e Beratit, për të gjetur ato vlera që Berati i ka, po që duhen ngërmuar. Për shembull, unë po përmend një fakt, ndoshta jo shumë domethënës, po ka peshë për mendimin tim. Ne jemi përqendruar tek kishët e Beratit dhe ka kishe shumë të bukura. Po jemi këtu afër neshësh Mbreshtani. Mbreshtani, një fshat, i vogël, i bukur, por që ka kisha mjaft të vjetra. Në kishën e Mbreshtanit, të cilët datojnë nga shekulli i 5 mbas Krishtit, ka pasur dy kishat vjetra, ku e motra e perandorit të Konstantinopolis, Theodosi të vogël, Pulherja, nga e cila mori emrin më pas Berati, shkoj të veroj, të kaloj verën në Mbreshtan. Si duket, ndoshta dhe nga ana shëndetësore kishte probleme, klima e Mbreshtanit dhe uji i Mbreshtanit i bën aq mirë sa jo urdhëroi që të ardhurat e 2-3 fshatrave të zonës të kalonin në të mirë të kishave për të mirë mbajtur, për të zbukuruar dhe për të rindërtuar. Kisha që mbajtën, por me pushtimin të urë pasaj, pak nga pak ato urë në nësë u prishën dhe urë i ngritën. Por në pjesë më të madhe, të ardhurat e vakefit të atyre kishave, vazhduan të mbetën atje dheri kote e vona. Ose, ka një fakt jetë shumë interesant, por në këtë fush për një historinë. Janë dy shenjtorët e krishterimit, Shëmpalje dhe Shëmpjetri. Ka të dhëna interesante që kanë kaluar në Berat. Në cilën kohë? Flasim gjithmonë në shekullin e parë mbas Krishtit. Kjo është periudha. Për Shëmpjetrin, në kujtimet e një mësusit të vjetër të Beratit, Tanas Paftalit, në shënimet e ti, thuhet që Shëmpjetri ka predikuar në Berat.
Dhe vend një predikimi dhe diku është, tek ku është sot kinemaja, e re, aty ka qenë një mulli. Mosha ime dhe bashkëmoshatarët e mi janë bajnë mend. Aty kanë qenë një dy kolona, diku mbrapa bashkisë së re, ose aty diku, unë mbaj mend, ka qenë një mulli aty, kanë qenë dy kolona, kanë qenë dhe shkalla, edhe disa shkallë. Besimtarët e krishterë kishin vend të shenjtë, shkonin faleshin. Dhe në pushtimin turk, me qenë se ishte vend i shenjtë, vend faljeje, turkit e quajtën namazgja, që shqip do thot vend faljeje, vend lutjesh. Kurse për Shëmpalin, unë edhe kam polemizuar në një takim për njëri që kishte botuar një libër për Shëmpalin, që ka udhëtuar në Iliri, dhe përmendë midis tjerave që Shëmpali nga Lezhë kalon në Durrës, nga Durrës i kalon në Apollonia, nga Apollonia kalon në Skrapar, në Bacë të Skraparit. Pa përmendur Beratin. I them, si isha parashikuar për të folë, me lej mund, për si, vi kështu, vete, në Korçë. Në rregull. Më përqenë puna që është verë, për fatu në kësha librin më përpara ndërduar, po, nga Apollonia për të shkuar në Bacë të Skraparit, atëre rruga erore s'ka patur, e thesh. Nga kërë? Të pak të ndihet që ka patur një degzim të vijes e Ignatia, nga Apollonia për në Berat dhe përse ka kalon në për në Korçë. Ku duhet kaluar? Ku duhet këtë kaluar këtë njëri? Gjenë një rrugën më të shkurëtër, rrugën më të mundshme, jo vetëm shkurëtër, më të mundshme. Për më tepër, a keni pasur rastje thash të konsultoheni me artën e studiuese Anne Debrie, e cila bën një art të rrugës së Shëmpalit nga Apollonia për në Bacë, për në Skrapar dhe nëjë në përmet, dhe rruga kalon. Po të kërkosh me art, jemi në antipatre. Atëre, duhet këtë kaluar? Autori thotë, këtë rastu nuk e ka masur, të lutëm, mi dërgo sepse në ribotim në libri të ndotim. Dhe, atë duhet të themin e që ka kaluar, unë me ndoj që nuk kemi pse e mojim një rastë të tilë. Profesor, duke qenë se jemi tek lashtësia e Beratit, diçka interesante vjen nga libra tuaj edhe për harmoninë fetare. Në fakt, Berati, kur flitet për Beratin, kjetë parasysh harmonia fetare, ajo bashkjetesa jashtëzakonshme mes muslimanëve dhe të krishterëve prej shekuish e shekuish në Berat. Shiko, se bol, para disa vjetësh, në një fshatë të Fushkrujës, banorët e një fshati në pjesë më të madhe musliman, ndimojnë me të ardhurat e tyre dhe me punën e tyre për mbritjen e një faltore katolike, një kishe të vogël katolike, një qele të vogël katolike. Rast shumë i bukur, televizioni e përmendi afër një javëresht, dhe shumë mirë bën që e përmendi sepse diçka që e dëshmon katër siparisht harmoninë fetare, bashkëtesën fetare këtu në Shqipëri. Por unë po them një fakt tjetër të shumë viteve më parë. Në Mosgaboj në 2013, Sejfi Protopapa, emri një orë, jetë një intervjus dhe fletë për jetën e ti, për të kaluan e ti, për familjen e ti, dhe midis të tjera e përmend këtë fakt interesant. Gjyshi im, thotë Sejfiut, këtë mon fjallët e Sejfiut, që i bia fërsisht rrëthin 150 vjetë për para, se kjo Protopapa ishte musliman 4 karatësh. Jeton dhe në lagjen ku pjesme e madhe ishin ortodoks. Me qënë se kishe do në të ndërton të një kish, mitropolia do në të ndërton të një kish, gjyshi i Sejfi Protopapës i falë tokën e vetë mitropolis për të ndërtuar një kish, por me një kusht. Në kish të meshoj i Shqipë. A ka fakt më, do me themes, më kuptim plot, më atëdhetar, por edhe fetar, se këtu në Berat? Ose, po përmend,
një studius grek, punon, deri kote fundit ka punuon, Jorgo Jakumis, thot një fakt shumë interesant. Një dit, ndodhem në Berat, kur jeton të indjeri atë Vanjel Zodze, shkoj në Berat për të akur atë Vanjelin. Rasësia e soli që unë të pysja një hoqë. Jo vetëm kjo mu përgjik, por më shënkeroj të derisa e gjetëm atë Vanjelin. Dhe që më panë sytë, thot, prifti edhe hoqëa u përqafuan, u putën e u përqafuan, gjekën u mdothën në një vënd tjetër të botës. Ka nevoj të komentojmë këtë gje? Po një fakt tjetër interesant. Në datën 12/12/1990, në të njëjtën ditë, besimtarët ortodoks çelën, mos ja bojtë kisha e Shën Spiridonit, çelën në bënmeshën e parë të hapur, po atë ditë, në xhamin mbret, besimtarët musliman bën çeljen e faljeve pas kaq kohësh në diktaturë. Pas kaq kohë të ndaluara. Shikoni. Kishe e Shën Dimitrit, ai që ka qenë pas që e përmendës ai se vi për do papa ndërtuar me dhurat. Fakti tjetër, sa herë ka ndodhur në Berat që familjet e krishtera, familjet e kamura të krishtera, u bënin pajën familjeve të vajzave të varfra muslimane kur ato martoheshin. Nuk janë këto raste të harmonisë, të mirë kuptimit, të asaj paqe. Dhe unë nga njerëz si me shaka them kështu që Beratin ta quash kryeqytet të harmonisë, të bashkëtesë fetare në Shqipëri nuk bën as pak gabim. Ky qytet me këtë harmoni të jashtëzakonshme, profesor, çfarë qëndrimi ka mbajtur ndaj të huajve? Ah. Shiko, shpesh janë në biseda, në njërë, unë në kjoj biseda kafenesh këto, dhe gjo njërë si të ankohen. Ky, nga, ere që andej, bëri këte, bëri atë, po pushton këte, po pushton atë, ka dhe të përteta në këtë mes, por absolutizimi këtyre rasteve, për të përçmuar Beratasit, më duket se nuk të ngjillonë mirë. Sepse, le të referohemi fakteve që qëndrojnë, sepse këto janë gjëra kalimtare. Për shembull, ndodh që kur ndodhi tërmeti i famshëm i Durrësit në 1273, erdhën dursakët u vendosin. U vendosin këtu dhe gjetën vendin si në shtëpinë e tyre. A që vërtet është kjo sa një pjesë e tyre, ata që i të rikëte më te për mali për vendin, edhe masi u kamën edhe ca këtu në Berat, shkuan dhe vendosë disa që ndërruan këtu. Dhe të shkojmë më tej, janë e brejnë të më sëjnë në Berat. Qyteti i Beratit, pas Vlorës është qyteti i dytë ku e brejnë të ungulitën më shumë. Dhe këtujem në vitin 1600-1700. Pasaj kemi dy dyngje të vleve të Boskopojës, që vjenë vendosen, a isa një pjesë e mirë e lagjes së Mangalemit, ka qene e populuar nga... Nga brejt. Nga vlehet. Vlehet, po. Në 14-ën, në 1914-ën, kur andartë dhe grekë sulmuan fshatrat e Skraparit, Skraparin derë dhe u vendosën në... dhe u mirëpritën në Berat. Letë vemi një historinë më vonë. Pritja qamëve në Berat. Pritja e Kosovarë dhe hebrejve dhe gjatë luftës në po në Berat. Pritja e Kosovarë më në pas. Ajsa, pjesën e madhe tyre, janë një i këtësuar me vendasit dhe ose letë përmend fakte të tjera që mua më bëjmë përshtypje. Për shembull, një njeri i njohur këtu në Berat, Agim Qemeja, thot, Beratasit nuk i veçonin qytetarët në rrenjës apo ardhës.
ata e quonin të gjithë Beratas. Simon Vrusho, në Berat ka hapësirë për çdo udhëtar. Turp, në Berat është turp, ke një derë të mbyllet. Besoj mirë, në Zinu Matathia e njohim të gjithë. Zinu Matathia erdhi si mjek, është me preardhje hebreje, është hebre, jo hebre, është tamam hebre. Erdhi dhe u vendosi në Berat për të bërë periudhën e i caktuar për të punuar për rreth 10 vjet. Si shprehet për Beratasit? Pasi ishte ikur nga Berati, një ditë në spitalin në Tiranë, një ish pushtetari lart i Beratit shkon për të bërë një vizitë atje. Takohen, përqafohen, bisedojnë. Dhe në bisedë sipër në kafe sipër duke e pyet ish zyrtari Beratasit. A të merr malli për Beratin dhe Beratasit? Të thënë drejtën thaj, ai, për Beratin më merr malli. Për Beratasit nuk më merr malli. Zyrtari Beratas e pa në sy. Si erdhi mirë? Ai dalin pak tash. Dolën dhe jashtë atë kafes kodap. Ishin 10 Beratas që prisnin doktor Zinon për t'i shërbyer. Ja ku ishkan Beratas, unë ishkan për ditë Beratas i të pandesim e merë malli. Kurse, një biset familjare, zërë më të thia me të shokin, kush nga në të dy është më fisnik? Zino e mburej për familjen t'i sepse më vinë nga një familje fisnike e brejnsh, e shokja, vali, thot, Zino, unë jam më fisnike se ti, se unë jam bi nga Berati. Kurse me bukra, thot, Zino, thot, Beratasit mua më ndimohen të jem njëri më i mirë. Më duket se janë vlerësime që ose dikush një tjetër Zulfiqar Hoxha thot Berati vler mbi vler ka njerëzit e tij. Ose Sulejman Pitarka, aktor i famshëm, në Berat e kemi ndjerë veten si në shtëpinë tonë. Populli i Beratit me aq tradita mikpritëse na bëri borxhili për tërë jetën. Ose një ishi për ndjekur politik në vitet 45-47 këtu në Berat, Lek Previzi. Populli i Beratit u tregua te përfistik dhe mundohi për të në letësuar dhimjet. Shumë familje Beratase u jepnin familjeve të internuara ushqime, rroba, batanie për të fjetur. Ose së zanguri thot, ja banxhinve Berati u dhuron mikpritjen. Më duket se të gjitha këto thënia janë me vlerë. Dhe interesante është se Beratas edhe në fushën e adetarisë Beratas jetë shkuen. Unë rastisht e përmendë që në ato legjinë time unë kam edhe pjesë ditaresh, ka një ditar shumë në interesante, një Vangel Bojagjiu nga Kalaja. Në periudën 14-16, me njërë mbasë shpalljes e pavarësisë. Është interesant se ai njeri si duket ka qenë njeri me gram, me shkollë, dhe ka mbajtur një ditar të rregullt, deri dhe edhe imtësira nga jeta e qytetit. Në një ditë të caktuar ai thotë, data 17 e mërkur, sot doli tellalli nëpër qytet dhe njoftoi që kush e shet kilen e kosit më shumë se 2 grosh e gjysmë, kush e shet qumshën më shumë se 2 grosh, diathin më shumë se 5 grosh, etj. Me radhë, do të gjobitet me aq e kaj dhe do të konfiskohet malli. Po kështu, tellalli njoftoi se duhet të paraqiten në prefektur Anastas Droboniku, Leon Salabanda, Thomas Capo, Vasil Naço, Kozmanovo, Nova, sepse i kërkon kryetari i bashkisa prefekti çfarë ishte atyre. Dhe si e kyshe tek, shkojnë dhe atërë, ma tjo martën, shkojnë të nesëmën, dhe marim vërë se, kishtë ardhën një komandant austriak, i cili interesoi për kodikët e Beratit. Pra kodikët nuk i kanë kërkuar Gjermanët e tjerë me ratë, po i kanë kërkuar edhe austriak në 15-ën. Ata sigurisht nuk i dorëzohë. Pa tjetër ki jo, dhe me bukre sepse u të reguan edhe njërës, bërtet ishë njërës pashkot, për ishë njërës, në ratë parë njëri ishë në adetarë,
po ishin edhe njerëz me mend. Nuk i erdhi ai komandanti, vinte nesër përsëri dhe i thotë: "Shiko, unë nuk dua t'i marr këto. Po unë dua se ato janë mund të prishin dhe dua t'i merrem ato, t'i rregulloj ti ajo." Stim gjë. Ne vetëm sa e shikojmë në profesta. Ka mundësi që këto t'i ketë marrë mitropoliti që ka shkuar në Athinë, sepse kishte shkuar një 3-4 muaj përpara kishte shkuar në Athinë. Kërkojani aty. Të nesme vajtën e kala, kërkuan, i ram për mbys kishave, këthe janë dhe këti, dhe nuk gjetën gje. Kështu që, përveç asaj që bëri murgu së kur i peqin 1356 që i shpëtoj kodikët nga ardhja sërbëve, që thot vetë murgu së kur i peqin, unë bëra 4 rrugë dhe që mora 27 libët më të shmorë, i fsheja sepse kur erdhen sërbën të kala, edhe të vdekurit i nxorën nga varret. Dhe unë them që sot, në që ose duhet bërë në një përmendore, mirë njojeje, për këtë njëri të math, unë them që murgu së kur i peki, në mos në qendrë të beratit, të pakten në hyrje të kalas, duhet a këtë një përmendore, sepse shpëtoj ato vlerat të mërkullushme, si që janë kodikrët. Profesor, kemi folur për qytetin, për zanafillën, harmoninë fetare, çfarë kanë thënë të huajt për beratin, si janë sjell berata si ndaj të huajve. Në fakt, ajo që më tërhoi që vëmendin ishte biseda që bëm paraprakisht së bashku, kur ju folët për haresën. Haresën si proces njerëzor, por që në drejtim të vlerave na dëmton. Shosgol. Ka shumë gjëra që duhen përmendur, sepse, po si përmenda unë sot, ti, tjetëri me radhe, një tjetër të shkëruaj dhe të botoj, ka gjëra që unë se përmenda kod rastin e kishave të mbreshtanit. Sa ka të tila berati? Shiko, ne diskutojmë për emrin e beratit, filloj me antipatreja, flasim për kodikët, epitafi Glavinicës, për pikturat e Onufrit dhe për vetë Onufrin, për legendat, për sigjilatin e famshëm të beratit, 220 vëllime, 215 vëllime, a 213 vëllime, nga një periudhë, 3 shekullore të ca, nga 1630 dheri në fillim të shekullit e 19, 220 vëllime është një biblioteke tërë. Ka sigjilate edhe në kytetet të tjera, po të këture për masave dhe, ka këto olësishëm si sigjilati beratit, më te bërja frote e i Prishtinës, të tjera nuk ka. Të gjitha këto, po është interesant diçka që, ose mundohen t'ja heqin, si t'u aqë, pronësin beratit, si që ndodhë me këngët, zakonisht. Do të përmendë edhe të këngëve, por dheri atje sa edhe t'ja mojnë. Ajsa, so përshëm është po thuaj se, mbi zotru sa mendimi që berati i vjetër ka patur emre, do themë diçka dhe për emre të kytetit, antipatreja. Po ka studiu që duan të thonë, jo, nuk është antipatreja këtu. Kur përshkrimi që i bënd tit livi kështjelës e beratit, është edhe fotografi të kesh për para me sakë se sa përshkrimi tit livit nuk ka për para se të pushtojnë në surmojnë Romakët në vitin 200 para Krishtit. Vjen puna kodikët, ka mendime që s'janë shkëruar në berat. Një studiusë, Müller, Robert Müller e ka po më zgaboj, thot, po pse ato që janë shkruar në Jeruzalem, që janë shkruar në Rom, që janë shkruar në Athin, janë të shkruar atje dhe këto nuk janë të shkruar a këtu, për le ta marrin të tërë kulturën e këti kyteti. Ose, epitafi Glavinicës, erdi në Glavinica, në mbreshtan, uruajt në beratë. Onufri, vetë Onufri thot vi nga qyteti i mrekullueshëm i Beratit. E shumë dritu i Beratit. Shumë dritu i Beratit. Të gjitha këto dëshmojnë, edhe sikur pjesërisht, mos jenë të vërteta, si ishte mundër që të gjitha këto rasë si bashkojnë në qytetin e Beratit? Do të thot që këj qytet ka patur diçka të veçantë në kulturën në traditën e ti. Dhe ajo që thuhet që Berati ka patur një traditë të shkrimit, për të tuajt pikrisht me këto gjera. Ose,
Më ka qelluar njëherë që para 3-4 vjetësh, a 5 vjetësh, më zgaboj, të problemizoje për një fakt interesant. Në këngët e shekullit, që jepe në një televizion qendror në Tiranë, këngëtari i njohur Frederik Noci këndon këngën Asamantra nga Fili Qeles. Një këngë katër ciprisht beratase. E thotë, kjo, thotë, kjo është këngë beratase. Kjo është këngë shkodrane. Sepse këta më ka thënë njeri që i kështë e thënë ati dhe i kështë e thënë ati dhe i tjeti më thoshtë i thoshtë e këti. Nuk më durua dhe i bërë një letër të gjatë drejtuesit e emisionit Pandilaços dhe i thoshtë e kujtë është kjo këngë. Dhe, jo mbi faktit e mjeson, nuk jam studiu si muzikës, po me atësh ka këshin thënë studiu së të tjerë, duke filluar me Eno Koçën, apo kishtë të nëmëra Sokoli për muzikën beratase, Sokol Shupo, Baso Tole, tjerë me ratë, i këthej përgjigje, dhe i them, ajo këngë, është e vitit 1730 e ca, dhe ka për autor një që njëtë me emrin Muqoja i Beratit. Dhe që të bindeni më tepër, për këtë fakt, Muqoja qëndroi në Berat, këndoi, dhe ishte koha Sokol ku në Berat, në rreth mbi 20 apo 25 kafenet e qytetit Berat, këndoi çdo ditë. Këndoi çdo ditë. Për të mos thënë që më vonë bëshin edhe konkurse recitimi. Dy vetë që thonin që dinin të krijonin poezi apo bejte, po themi. Mateshin të tjerë dëgjonin dhe mbanin anën e njërit apo tjetrit. Dhe i dhe më përveç kësaj, ka dhe një fakt tjetër që i vëbulin kësaj pune. Në 1908, në Boston të Amerikës, Spiridon Hilo botën një libër, Dritmat e Zemrës, ku vë këngë të ndryshme shqiptare. Me së tyre vëdhe këngë në Asamantër në Fili Qeles, kjo, thot, është këngë e kënduar nga Muqoja i Beratit. Dhe në mënyrë për të qeshur e them, doni më për Belulin, dhe Pandi u tregua njëri me karakter, njëri ndershëm, një jam mos nga boja, dyja më pas, e soli fjallin në mërtil për thënë që, jo, këtu janë këngë beratase. Sepse Eno Koçë thot, një pjesë e mire këngëve të Ahengut Shkodran, rrenjën e ka në Berat. Krenga kytetare Vlonjate, thot një studius tjetër. I ka rrenjën në Berat. Mund të gjej, sepse e kam dhe... Eshtë fatmirusi, thot. Berati ka transferuar kytetari në muzikën e kytetit të Vlorës. Duket se, eshtë e thënë fare troqë. Ose një fakt tjetër, dhjetë muzeo i famshë mesjetar në Korçë. Eshtë muze shumë i bukur. Po, nuk e bojnë këpse them që mbi 20% e veprave të ekskluzurat i janë piktura, janë ikonat nga qyteti i Beratit. Dhe një drejtues i Beratit vitën më parë kur u bë kjo lëvizje, tha, atëherë nëse ju doni që të bëni muzeun e mesjetës ta bëni në Korçë, merrni të gjithë Beratin dhe çojini në Korçë. Po, ajo kohë ishte u vendos dhe shumë mirë që e bën, sepse edhe aty ka një paraqitje dinjitose, kanë Korçarët me vërtet tregojnë kulturë në mbajtjen, në zhvillimin, në ruajtjen e tyre vlerave atje. Por ama, si të thuash, kjo se dojnë me sjetën të gjithë e ke në Berat. Ajo fletë në Berat. Ja si thotë për shumë, dhorë ka dhamo, studiu se Berati është atelier i vërtet në sjetarë. Mustafa Arapi, prap studiusi i këtej fushë. Berati, metropol i artit mesjetar në Shqipëri. Shikoni se sa vlera ka për këtë periudhë qyteti ynë. Profesor, keni botuar jo vetëm këto tre libra, po edhe keni përkthyer mbi 30 vepra nga mbi 20 autor nga italishtja. Ndërkohë që vazhdoni të punoni, të krijoni, të jeni ende prodhimtar. Mund të dim çfarë keni në duar aktualisht? Shiko, unë përkthimin e kam nisur
para sa të botoja, kam përkthyer vetë. Unë shtëpi kam dorë shkrim, disa libra, disa tregime që i mbaja, i përktheja për qefin tim. Dhe pastaj më dha raste që dikush më propozoi, një nga botuesit më propozoi një libër. E mirë prita, ka qenë vitin 93, 94, mos gaboj. Dhe që ka një ditë deri më sot, unë... Përktheni vazhdimisht? Vazhdimisht. Përkthej pa... Edhe tani që flasë, unë kam nën përkthimin në shtëpi, kam... është libri... Janë 4 librerie është ato, në ndër libri 3 do jetë duke përfunduar. Dhe vazhdimisht përkthej. Nuk ka fush të krimtarisë artistike, shkencore, filozofike, historike, jetë shkrimore, letësi për fëmijë, letësi për të rinjë, letësi shkencore kam përkthyer, autor të njohur, pak të njohur, autor që pëlqejnë dhe të rikin në tek lexuesi shqiptar, dhe të them të drejtën, janë mbi 30 ca libra, 3 libra nga Wilbur Smithi, kam përkthyer 1001 netët, kam nga Luiz, nga Borgesi, kam nga Stendali, kam nga Nietzsche, kam 2 libra nga Nietzsche, 2 libra të përthesh Nietzsche është libra filozofik shumë të vështirë, kam Shën Agustinin në rëfimet e ti, kam letërsi nga autorë të tjerë italian dhe jo, dhe me sa duket është ajo punë që mua më vazhdimisht më mban të mbërthyer, me gjithse, sa herë kur kam në një ndërperjere i përkthimesh, unë vazhdoj punu me shkrimet e mija. Vërtet, unë botova këto 3 libra, po unë përbrati kam dhe 2 libra të tjerë. Do të zbulojmë ndo një detaj, ndo një element pa dashur që u prishim punë të temi shto. Tek libri tjetër që unë jam tek gjysma, unë do merem vetëm me lashësin e Veratit. Libri të tani ka kaluar gjysmën e ti, dhe mes të tjereve ka fakte të dhena interesante për ato që thash për vjetërsin e Beratit, për fiset që kanë jetuar në Berat, dasaretet apo parthinët. Ajo që është interesante tjetër është vetë emri i Beratit, sepse po të shikosh historinë e Beratit, delë që Berati, që nga dita e pare krimit ti drejsot, si asin qytet tjetër, i vetëm Shqipëri, po të kërkosh edhe, ndoshta dhe në Evropë, 13 emra ka vetëm Berati. 13? Do t'i përmend, mos mërzit. 13 emra. Nuk gjen me 3, 4, 5, 7. 13 emra. A që i lakmorë ka qenë sa kushdo që vinde, do në të vinde kamën këtu, dhe gjenë e parë që përpikje i të bënde, ta qonë dhe të ti, nuk e vënë dhe emën e ti. E fillojmë. Emën i parë, Argos Orestikon, Orestiada, Antipatrea, Albanorum Opidum, Puljeriopolis, Belagrada, Velegradon, Bulgeropoje, Heorthea, Beritos, Belgrad, Berat. Shikoni, a nuk është intrigus, a nuk të nga cimon, si është e mundi kjo qytet? Dhe unë kam mendimin tim që besoj që do të arritë të argumentoj. Berati ka emrin e ti, këto janë emra kalimtar. Dhe vetëm të nisësh, që këtu një frakohet ka njëtuar parthinët. Parthin, i bardhë. Lexoni shënimet e gjithë të uajve, jo të vendasme. Nuk ka të uaj që Berati mos e quaj. Kala e bardhë, qyteti bardhë, kështjela e bardhë, Betlehemi bardhë që onë Indër Montaneli. Epiteti i bardhë nuk i ndajet. Deri atje sa edhe vetë Pulheriopolis, përte të që emri Pulherje, për Pulherje në latinisht, i thonë, e shkëllqyër, e mrekullushme, e bukur, e hishme, e bardhë. Polis kytet i bardhë. Belagrida,
Belagrada, qytet i bukur, qytet i bardh, Bielli. Por sa interesante është ekzistenca e emrave tuaj, po aq interesante është bashkëtesa në të njëjtën kohë e emrit Berat me emrin e huaj. E dini ju që unë e gjithë do të mentuar që në vitin 1510, krahas emrit Belgrad gjithë e emrin Berat? 1510. Kontrolloni genealogjinë e Gjon Muzakës, e gjen atje. Ose, ka një studim madhor Pëllum Gjofi për arbërit e Jonit. Në 1632, ai përmend tregtari filan me emrin me mbiemër nga Berati, shkon për këtë punë, për këtë gjë dhe mori këtë pa goja që e kaq, këtë gjën në arkivat veneciane. Dhe o them tani, po sigur të kërkohet në të gjitha arkivat e këtëre vendeve për rreth? A mund të gjejmë Berat përsëri? Ose tjetra, përse kur ata përmendin Belgrad dhe krasti i thonë lumi Beratinos ose lumi Beratit? Të gjitha këto të shtynin mendojnë që Berati e ka emrin e tij. Po duhet durim, duhet të kem gulje, sepse edhe me rregullat fonetike të Shqipës, Berati e gjen një shpjegim cilin ku e ka rrënjën e emrit të tij. Profesor, unë ju falenderoj që ishit sot në Studio Plus, ju falenderoj edhe për faktet interesante që na sollët. Unë do të them edhe një gjë fundit që unë do ta quaj të plot vlerësimi që më është bërë, kur të arritë të botoj këto dy libra për Beratin, që i kam lënë... Që keni ende në përqe? Kam e në ndërduar, të botoj atë që më nga ngellur me rak enciklopedin botërore të mitologjisë, u a thash 2800 faqe nuk janë pak, por kam edhe një enciklopedit të letërsisë botërore, drejtani jam të shkronja më, dhe kam shkruar dhe tani 1600 faqe. Dhe tjetra pastaj është një fjalor i madh, shqip italisht, afërsisht jam te gjysma, dhe deri tani janë mbi 20000 fjalë. Por të them të drejtën, sigur më është pakur pak vrulli te këto dy të fundit, sepse me gjithë po arrit të botoj do të enciklopedinë e madhe të mitologjisë botërore. Të them të drejtën, sigur s'më bën dorë ta vazhdoj, por shpresoj të gjendë një rrugë zgjidhje për to. Atëherë profesor, edhe unë ju falenderoj sërish dhe uroj që këto botime, këto libra të shohin së shpejti dritën e botimit. Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues që zgjodhët ekranin e televizionit Berati dhe që ndruat me ne në Studio Plus. Ishim me përkthyesin dhe studiosin Çleri Mukli. Nga unë dhe ata që realizuan këtë emision, miru pafshim javën e ardhshme.